Serbia qytetareve Vučić në burg. Kjo është porosia që mira qytetarë serbi kanë quar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ka ndalë sërish në rrugë të rrethuar nga dëbora dhe acari temperaturave në minus. Këtë proteste kanë mbështetur një grup i akademikëve dhe profesorëve universitar. Ata e quajnë Vučić një diktator. Nuk duhet të eshtim, duhet të bashkohemi qytetarve. Ky është një okupator dhe në këtë shtet ka mohuar mundësinë e demokracisë, ka mohuar drejtsinë, ndarjen e pushtetit, sistemin shumë partiak dhe mediat e lirë profesionale. E vetmi mënyrë për të kthyer këtë rendin, ligjin dhe kushtetutën është largimi i Vučić nga pushteti. Protestuesi thonë se Vučić ka futur nën kontrol shumicën e medjave dhe shoqërinë. Te gazeta më e vjetër Politika i mbyllën derën me mbishkrimet e cenzuruar dhe më pas vazhduan para televizionit publik që si thonë asnjëherë nuk fton opozitën. Para qeverisë e akuzuan për marrëveshje të fshehta me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Është java e 8 e protestave kundër qeverisjes në Serbi të presidentit Aleksandar Vučić nga opozita serbe. Protestat janë shtrirë edhe në 35 vende të ndryshme dhe ata tani për dallim prej erave tjera nuk kërkojnë as zgjedhje, por kërkojnë dorëheqjen e vet presidentit. Idros Eferi, ABC News, Beograd.